Kjo është një rregull e përgjithshme, të pastaj pra me të gjikohet ose peshohet çdo ngjyrë. Pa çdo ngjyrë rrobave të femrës që e tërhesh, po dihet ose mendohet që e tërhesh shikimin e burrave të huaj, atëherë nuk bën mbulesa me pasat ngjyrë. Po edhe nëse mbulesa është vetëm me atë ngjyrë, mirë po është ta që dhezët, për shambull, së është tërhesh se sa që kur kalon afër burrave, ajo ngjyrë tërhesh shikimin e tyre. Po gruaja duhet me ditë që mbulesa që ajo e vënon nuk është për mu zbukuru, mirë po përkundrazi, do thonë mi mbulu stolitë e saj, mi mbulu bukurinë e saj, që do thonë mos me po burrat e huaj. Nuk do të pasaj kjo mbulesë mu bo shkak që me tërhesh shikimin e burrave. Që shpeshon, do thonë disa prej muslimanëve, do thonë mënyrën se se e mendosin mbulesën, do thonë që i lidhën flakton, do thonë mbrapa kokës i bojnë, i lidhën, pra i bojnë, i të bojnë, pasaj shamin e shtinë në rëpëmëntelë, ose në rjakne, lyhen, e kështu më radhë, të mëhon, kjo nuk është, kjo është të dalisht kundërshtim me qëllimin e hijabit, mbulesës. Të mbulesë është me mbulu grun, me mbulu gruja, do hon bukurit e saj, jo, pasaj mbulesa me qenë shkak që pa atë ajo mi fitnos burat, ose mu bosh shkak që burat me shikua të. Pa, për janë asëm ka të regu, thot që kur gruja del prej shtepis, shejtani e bën më dukshme në sytë e njerëzve, në sytë e burrave është fjalë. Pra, edhe nëse mbulohet, ashtu qysh dohet, pra me nikab, me gjilbab e krejt, me gjithat, kur del prej shtëpisë, shejtani prapë e bën dukshme në sytë e burrave të huaj. Pa e bën që mu, do thot, mu dalu ose, do thoni, bën që sytë e burrave me shku ka jo. E tash nëse kësaj shtohet që edhe gruja, do thonë, zbukurohet, atëherë, të thonë aje për indimon shëjtoni në këtë mision. Pra, si do qo, pra, kjo mërë si regull, gjdo në gjyrë, që tërhesh shikimin e burrave të huaj, nuk bën me kanë në mbulesë. Kjo është për kushteve, që mbulesa me kanë leqme, ose mu kryo obligimin mbulesës, pra mëse pas si loje të ngjyrave, ose, të thonë, veç mbulesa nuk në me kanë me ngjyra ndryshme, pra, me zbukurime, kështu më radhë, sa e pa tjetër që ka me tërhesh shikimin e burrave të huaj. Pa do të me kuptu pra që mbulesa nuk është vetëm shami e kokës që është mendojnë disa. Mi po mbulesa është mbulesa që mbulon këtë trupin e gruas. Por këtë arsye që është ka thonë Aisha radiallahu anha, kur gruaja del prej shtëpisë do të mi pas tri rroba me cilat mbulohen. Mbulohet. Pra këmishën e cila është pra deri në fund kombe ose si lloj mantille që e përdorin të na. Shamin e cila mbulon kokën edhe kraht, pasaj thot, pra gjilbabin, i cili mbulon, vendosën bi shami edhe mbulon krejt, pasaj derin, kejt trupin e grus. Kjo është shamia e leqshme në islam, dhe kështu do të mbulu gruja. Pra do të mbulu krejt, kejt trupin, jo është kokën. Pa shamia nuk është vetëm mbulese kokës, mirë po është mbulese kejt trupin.